Zonja kryetare, po nisme një procedurë, lutem kryeministrit herë tjetër veja gotën e ujit mbushur që mos ta ketë fytin e tharë gjatë gjithë fjalës. Ndoshta e ndihmon. Ndoshta jo. Sepse nëse përsëritja e fakteve dhe e vërtetave është nëna dijes, dalja këtu për të marrë kohë, për të përsëritur ato që thash unë, por të shtrembruara dhe të gënjeshtërta, është nona e të keqes. Edhe baba të keqes, nëse do të doni. Shikoni pak dashur qytetarë se ku është vendos. Një debat që është për ju, për xhepat tuaj, për situatën ku ndodhen ju. Shikoni si do ta zhvendosni një kacafytje dhe protagonizëm personal. Njësoj si në ditët e para të pandemisë, ku na dilte edhe kur hapnim frigoriferin. Frigoriferi bosh nga ushqime, po dilte koka e tij. Shikoni si e koncepton politikën ky. Shikoni si i drejtohet opozitës. Moratorium heshtje, mbyll një gojë. Pse? Sepse ka frikë nga e vërteta. Sepse për vite e vite me radhë, në fakt për dekada, edhe para se të ulej në atë karrike, edhe kur ishte kryetari opozitës, edhe kur ishte kryetari Bashkisë Tiranës, kështu e ka parë politikën. Përmes syzeve të optikës se çfarë fiton apo humbet politikani, jo çfarë fiton apo humbet qytetari. Nuk i bëhet vonë këtij që raporti i Odirit me prioritetet që ka lënë e ka katandisur Shqipërinë në nivelin e Bielorusisë Lukashenkos. Nuk e thot ky që në Sloveni të paktën 5 vende anëtare me peshë kanë vendosur që edhe sikur nesër Bullgaria t'ia heq veton Maqedonisë Veriut, Shqipërisë nuk do t'i hapë negociatat pas atij raporti, sepse nuk kanë krye një kryeministër dhe një qeveri që ka ardhur përmes zgjedhjeve të lira të ndeshme, por përmes shkrirjes në një të shtetit me partinë si Lukashenko, përmes blerjeve së votave me paratë e krimit dhe të korrupsionit që ju zhvat ju nga xhepat tuaj, ju qonë në kufit mjerimit që pastaj t'ju a blej votën, si Lukashenko. Vetëm një rekomandim, mjafton për të kujtuar se ku e katandisi vendin në 8 vite në krye, ky që në rrëgjoksin si studenti i vonuar i lëvizjes së dhjetorit. Shteti duhet garantoj lirin dhe sekretin e votës. Njësoj si Lukashenko i Bielorusis. E pra, për këtë rezultati me çdo kusht, e duke shkatruar shtetin, duke ju shkatruar ju shërbime, duke ju varfruar që t'ju a blej votën, alianca me krimin organizuar që ka marrë dhenë dhe e din të gjithë, a i kryeministri që do vi këtu pas sa ditësh ka ngre dy task forca, vetëm për të studiuar efektin e krimit organizuar në vendin e ti dhe mbështetjen politike që jep vendi që do vizitoj djelen. Po së shti vetëmi, njëta me Britaninë e Madhe, me Shtetet Bashkuara të Amerikës. E din të gjithë që ky vend në ndrejtimin e ti është këthyër në një nye trafikantëve të krimit organizuar, sepse i ndihmon ky për të mbajtur dhe marë pushtetin, dhe pastaj e ndanë pushtetin me ta për t'ju vjedhur ju, për të vjedhur shqiptarët. Këto janë të vërtetat. Prandaj s'hape negociatat, por shampanja është vu, gishti të regohë drejt bëjës, drejt vendeve antare, me marzi delirante, akuzon shtetet antare, se po të regohën pa drejta, jo, nuk po të regohën pa drejta, po të regohën pa sinqerta. Këto ju a thash, edhe unë, në samitin e Partisë Popullore, thojani autokratëve në fytyrë pse s'ja hapni negociatat. Tregojuni autokratëve të Ballkanit, gangsterëve politik, pse nuk i hapni negociatat, ose pse nuk avanconi në atë rast që i keni hapur. Sepse ju dini gjithçka. Dhe kjo është vetëm mënyrë për të rikthyer kredibilitetin e Bashkimit Evropian tek qytetarët dhe të qytetarëve tek Bashkimi Evropian, duke qëndruar për vlerat që këta i kanë shkelmuar. Për këtë, rezultati dhe pushteti është gjithçka.
Për ne janë njerëzit. Dhe për njerëzit kemi bërë betejën tonë. Dhe pavarësisht masakrës zgjedhore të shtetit bërë njësh me pushtetin dhe krimin organizuar, dhe parate korrupsionit, dhe parate oligarkisë, dhe fatkeqësive të shfrytzuara për të grabitur votën nga pandemia tek tërmeti, pavarësisht gjithave këtyre, unë duhet ju shpreh mirënjohjen më të thellë gjithë atyre që me guxim dhe kurajë prapë na dhanë forcën të jemi këtu, kaq shumë këtë sallë për të qenë zëri juaj. Sot përballë kësaj të keqe dhe nesër prapë me votën tuaj për ta larguar këtë të keqe. Sepse për ne gjithçka rrotullohet rreth jush dhe fatit tuaj, jo rreth pushtetit si qëllim vetvete. Ndaj kjo nuk është një garë, as e brendshme e Partisë Demokratike, as me kundërshtarët tanë historik socialistët e ndershëm dhe të thjeshtë. Jo. Kjo është një garë mes patriotizmit vërtet, mes dashurisë për vendin dhe dëmshurisë për fatin e zi ku i ka të ndisur kjo qeveri, dhe pengut apo peng marsit krimit organizuar dhe zyrtarëve të korruptuar, të ati që i përdor dhe përdoret nga ta, të ati që është kukula dhe i përdor ata si kukula. Është pra betejë mes lumit të tranzicionit shqiptar. Këti këtu dhe çdo kujt tjetër. Politikan, oligark, apo çfarë do, manteli, që kanë 30 vjetë që pavarësisht çdo qeveri e vetëm sa vine, pasurohen e bënë më të fuqishëm, dhe një shpresë të re që po lindë, se Shqipëria mund dhe do tjetë ndryshe, mund dhe do të transformohet në realitet, në ëndrën që kishim, në 1992-shin, kur pararësit e këtyre i detyruam të ishtin dorë nga monopoli dhunës i pushtetit dhe i propagandës, vetëm për t'i parë të rikëthyër, me kostumet shtrenta, me fjallor të lustruar, me qime të ndërruar, por zakon të paharruar. Varfri, terror, propagandë. Ky është trinomi i këti dhe i bandës që mban peng qeverisjen e vendit përmes masakrave zgjedhore. Kjo pra është e vërtetë, asiç është e vërtetë që nga 230 milion euro që i dha BE-ja, vetëm 120 milion ka disbursuar. Vetëm 120 milion ka disbursuar. 230 milion euro taksa paguzve europian. Ku janë tjerat? Tjerat ku janë? Pse nuk hapen shkollat? Pse shtyhen? Sepse në rastet caktuara nuk ka shkolla. Sepse premtimi që shkolla do të ishin gati për këtë vit nuk u mbajt. Si shumica dërmuese e premtimeve të një renacaku me certifikat 24 karat. Ku është shkolla në infrastrukturën e Durrës? Ku është? Do ndërtohet pak më tej, se do grabitet trulli për të bërë qendër tregtare, për të pastruar më shumë para të artçelave, e të gjushdakove, e të bandave të Durrësit, para korrupsioni, para droge. Thatësira, thot, thatësira 10 milion euro, 10 milion euro më shumë se çmimi i tregut, tender i fundit, goxha thatësira, po jo. Me çfarë e shuan këtë thatësirë? Ku shkoj këto 10 milion euro më shumë se çmimi i tregut? Sa për tyre për të kompensuar blerësit e votave dhe patronazhistët, e sa për tyre direkt në gjepat e zyrtarëve të korruptuar, e lartë, e më lartë, e më lartë, deri në parajsat fiskale të vendeve egzotike? Kjo është thatësira. Kjo është thatësi për shqiptarët. Ato 10 milion euro janë shqiptarëve. Ky i grabit me taksat që thot nuk i kam rritur. Nuk i kam rritur, thot taksat. Përkundrazi, biznesi vogël me taksë zero. Dhe këtu ja vlen ta themi me fjalë thjeshta atë që e kanë zbërthyer në mendjen e ti disa opinionistë të nderuar, të pakapur shqiptarë.
Ky është si ai sadisti që ta mban dyllin e qeriut mbi plagë dhe ta heq vetëm që ti t'i thuash faleminderit. Ky nuk është mjeku. Ta merr plagën e ta shëron me melhelm. Kështu pra dhe me biznesin e vogël. Kush i rriti taksat? Kush i futin TVSH? Kush? Kush more, kush? Ky këtu. Dhe kur ne i tham, jo, sepse do të shkatrosh bizneset, nuk dëgjoj. Derisa ekonomia ra, qindra, mira, falimentuan. Qepena të mbyllën. Shumë familje u larguan, disa vuajnë sot për bukën e gojës. Dhe tani këy bëri zero, po ato nuk hapen më. Nuk hapen më, as nga kampet e emigrantëve ku i ka çuar, as nga honet e varfrisë ku i ka degdisur. Kjo është politika e tij e taksave. Sepse politika e tij e taksave, si çdo politikë tjetër, e ka degdisur vendin, si thotë jo opozita shqiptare, por Departamenti Amerikan i Shtetit në qeverinë më të korruptuar të Ballkanit. Hapeni dhe shfletojeni, e keni online raportin. Qeveria më e korruptuar në Ballkan sipas Transparency International dhe Corruption Perception Index. Dy raporte, të cilat raporti i Departamentit Amerikan Shtetit i citon, kjo është qeveria më e korruptuar e Ballkanit. Dhe pa diskutim kjo impakton, ka efekt kudo, ka efekt tek varfëria, tek çmimet, ka efekt tek borxhet tuaja dhe borxhi i Shqipërisë, ka efekt tek integrimi që është stopuar jo prej Bullgarisë, po prej babzisë, makuturisë. Alianca me korrupsionin dhe me krimin organizuar është produkti vetëm i këtij njeriu. Ne jemi këtu për të bërë gjithçka brenda dhe jashtë kësaj sale në aleancë me qytetarët shqiptar për ta zhbërë këtë aleancë me korrupsionin dhe krimin organizuar një orë e më parë. Kështu që për të dhënë fund mashtrimeve dhe shpifjeve me cilat fytëthar e gjuhë shtëruar u përpoq, mos t'i jep të përgjigje, çështjeve që ngrita, jo në emrin tim, as të Partisë Demokratike, po në emër qytetarëve shqiptar, për hir të cilëve ndodhemi sot këtu, le ta përmbyll me dy gjëra që çdo kush i di e kush si di mund t'i shoh e t'i kontrolloj fare qartë. 65% e çmimit të çdo litri karburant i shkon makutëris dhe babzis, 240 lekësh i taksës rama, ndjerë qindra, mira, dolar, çdo orë nga xhepet e shqiptarve të varfruar, dhe faturohet si rritje çmimesh në bukën e gojës, në ujin e pishëm, e në çdo aspekt tjetër të jetës, apo të mbijetesës së tyre. Dhe e dyta, e shumë relevante, kontrolloni çmimet e naftës sot dhe i thoni monogufit të propagandës, të shtypjes, mjeshtrit të varfërimit shqiptarve, si e shpjegon diferencën mes çmimit naftës apo të karburanteve në Austri dhe në Shqipëri. Apo austriakët janë më të varfër se shqiptarët? Si e shpjegon çmimin e karburantit më të lartë në rajon? Sigurisht që shpjegim nuk ka, ka e do të ketë rrëke propagande cilat tashmë e kanë zhbërë efektin e tyre për t'ju krijuar shqiptarëve një burg për mendin e tyre. Le ta shpërthejmë të burg së bashku. Dhe me mendit ndriçuara nga faktet, që nuk vinë nga fjalet, po nga dhimbjet tuaja, të përditshme e të përnatshme. Pranë dhe largë fëmijëve tuaj, le ta largojmë llumin e tranzicionit në fronin e cilës është ulur ky dhe ata që e ndjekin, le t'i hapim Shqipërisë një orë më parë rrugën e mohuar tash kaq vjet drejt zhvillimit, drejt përparimit e dinjitetit të çdo qytetari pavarësisht bindjeve politike. Fjala për ministrin Ahmetaj.